Për sa i përket kësaj situate të vështirë, Vlora natën e mbrëmshme ka pasur ka qenë e përfshirë nga stuhit, madje bashkia e qytetit i ka bërë thirrje qytetarëve të saj që tregojnë të kujdesshëm dhe të shmangin sa më tepër qarkullimin. Për më tepër informacione në qytetin e Vlorës është korrespondenti Elton Nika me cilin do të lidhemi vetëm pas pak. Sapo ta kemi në këtë lidhje me Skype Eltonin. Prandaj më pe mua, do të thon që të pash ty ndërkohë po pres Eltonin, nëse është gati. Jo, mendova se unë isha pas pak. Jo, ti nuk. E kemi Eltonin. Elton, mirëmëngjes. Në fakt nga sfondi duket se situata është më e qetë dhe kemi një qiell që nuk është aq agresiv, po themi. Si ka kaluar nata? Në fakt, ashtu si thot dhe ju, referuar në situatën e djeshme, ku kemi patur rreshje të dendura shiu që shëruan me një herë të fortë në trashëgiminë, se mund të themi kështu, situata së mëngjes paraqitet disi më qetë. Megjithatë, padyshim që rreshjet e ditës së djeshme nuk kanë kaluar pa probleme, të paktën edhe nga informacionet që kemi arritur të sigurojmë në mëngjes, mbetet problematike segmenti në rrugën në Fiqerat Borsh, aty ku pak kohë më parë kemi patur një dëmtim apo një rrëzim të një anë të rrugës. Sërish lëvizja në kaq rrugor kryet vetëm me një korsi dhe ka patur një pjesë të një muri të shkëputur, po pa penguar lëvizjen në korsin në cilin lëvizin automjetet në fshatin Borsh. Kemi një agravim të situatës në zonën e Jonuvrës përsa i përket shkarjes së dherave, megjithatë lëvizja kryet duke vendosur sinjalistikën dhe nuk ka patur bllokim të lëvizjes automjeteve. Për sa i përket situatës në Lumit Vjos, më është konfirmuar që kemi një rritje të lehtë të saj, por të nivelit të Lumit Vjos, por deri këto momente në normalitet dhe do të pritet situata në vijim referuar prurjeve që do të ketë Lumit Vjos pasi për momentin në Vlorë rreshtet e shiut nuk janë duke rënë ende. Naturisht, një rritje lehtë që të pak nga shtabi emergjencë kanë kryer nuk u fitë situatës normale. Ndërkohë që vijon të mbetet i pezulluar lundrimi detar, pezullimi i cili do të vijoj deri në datën 26 janar. Pak a shumë kjo është situata në mëngjesin e sotëm në qytetin e Vlorës. Ka patur dhe një problematikë të vogël kryesisht në zonat periferike, ndërkohë që gjatë mbrëmjes në disa zonat të qytetit ka patur edhe ndërprerje të herpasershme në disa çaste të energjisë elektrike. Megjithatë duket se mëngjesi i kësaj zone duket se është disi më i qetë pas asaj situate problematike të krijuar kryesisht mbrëmjen e dielës, por edhe gjatë natës. Eton, në fakt, nga informacionin që ti ke, ka pasur problematika me shtëpit, me banesat e ndonjë qytetari në zonën që është buzë bregdetit Vlorës? Fatmirësisht, deri në këto momente, pak nga jo që kemi marrë konfirmim edhe nga shtabi emergjencë, por edhe nga informacionet tona, duke se nuk ka probleme të pak në brenda banesave që mund të kenë sjellë përmbytja problematikat të tjera më të mëdha tek qytetarë të Vlorës apo në banesat e tyre. Unë do falenderoj për gjitha këto informacione që na solle drejt për së drejti Elton dhe nëse ka zhvillime të reja, ne mbetem për të parë gjatë ditës në vijim, të përshëndes.